Mungesa e mjekëve specialistë vazhdon të jetë një problem shqetësues për spitalin Engels Babuta në Bilisht. Në këtë spital, nevojat e pacientëve nga gjithë zona e Devollit mbulohen vetëm nga 5 mjekë, të cilët aktualisht ushtrojnë detyrën pranë këtij institucioni. Sipas në drejtorit teknik të spitalit, mjekut Ilir Hoxha, janë të shumta mungesat në mjek specialist në këtë spital, ndërkohë që nuk janë të pakta rastet kur pacientët dërgohen drejt spitalit rajonal të Korçës, duke shtuar edhe më tepër kostot e shërbimit. Aktualisht këtu shërbim në 5 mjek, një obstetër, kardiolog, kirurg, pediatër, i cili është në kontratë sepse ka dalë në pension, po vazhdon të punoj pra shërbimit tonë, dhe imazherist. Normalisht këtu ka nevojë për shembull pneumofiziatër, ORL, neurolog, po këto janë deficite që vazhdojnë të jenë edhe për qendrat më të mëdha, përvarësisht dhe dëshirës tonë për t'i patur këtu. Duke pasur deficite të tilla, një pjesë të tyre mbulohen nga mjekët që vazhdojnë të jenë këtu, sigurisht me duke mos të plotësuar 100% të nevojave që mund të ketë një specialitet përkatës, dhe ndërsa pjesën tjetër të deficiteve ose tretimit të patologjive deri në fund, pacientët transferohen në Korçë, pra në shërbimit rajonal. Kjo bën që të ketë shpenzime në drejtime të tjera, sepse lëvizin autoambulancat apo dhe personeli shëndetësor, ndoshta edhe në raste që nëse do kishte mjek këtu, nuk do ishte nevojshme për lëvizur. Puna për mjekët e spitalit të Bilishtit ngarkohet edhe më tepër për shkak të pacientëve të shumtë, të cilët vijnë nga fshatrat që kanë mungesë të mjekëve në qendrat shëndetësore. Deficiti i mjekëve në shërbimin parësor dhe një pjesë e mirë e pacientëve drejtohen pra shërbimit urgjensës, edhe për në ato raste kur nuk kanë nevojë për të paraqitur pra shërbimit urgjensës. Ata pak mikë që janë të jenë të ngarkuar lidhur edhe me patologji të cilat nuk i takon për të trajtuar. Her pasere është bërë kërkesa pra shërbimit, pra në ministrisë për deficitet tila, për mjekë pra shërbimit tonë, por duke pasur parasysh që edhe ju vetë keni dëgjuar shpesh ose jeni dijeni të situatave tilla që ka një lëvizje të jashtë vendit të mjekëve të rinj, nuk e di që mund të them dhe sa mund të vazhdoj kjo lloj situate në zonën tonë. Po mendoj se nuk besoj se do ketë zgjidhje të afërt, duke nisur në këtë trendi që po thash. E gjithë bashkia e Devollit ka një popullsi prej më shumë se 42.000 banorësh, çka bën që fluksi i pacientëve pranë spitalit Engels Babuta të jetë mjaft i madh dhe shpeshherë i papërballueshëm nga vetëm 5 mjekët, të cilët ushtrojnë detyrën në këtë institucion.